Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe bekimi i Zotit qoftë mbi ju. Ishte viti i parë i çlirimit të Mekës. Pasi pejgamberi alayhi salatu wassalam nga ky qytet kishte dalë i përzënë. Ishte dëbuar dhe kur ishte larguar e kishte parë me mall. Dhe i kishte thënë atij qytet, një ditë do të kthehem. Ai u kthye, u kthye triumfues, u kthye duke e çliruar atë nga idhujtaria, nga çdo gjë që ishte negative. Thërritet ezani i parë në Mekë. Disa të rinj, të cilët akoma nuk e kishin pranuar Islamin dhe nuk e dinin se ç'ishte Islami, kur e dëgjuan këtë ezan, filluan të tallen me të. Njëri prej tyre dallohej, sepse kishte një zë të bukur dhe ai me ironi thërriste Allahu Ekber, Allahu Ekber. E kemi dëgjuar edhe e, në jetën tonë, njerëz të cilët mundohen të tallen me ezanin. Këtë e dëgjon pejgamberi alayhi salatu wasalam. Por siç i ka hija atij, e priti me butësi këtë gjë. E thërriti këtë djalë. E pyeti se si e kishte emrin. Ai tha Ebu Mahdhura. Pejgamberi alayhi salam i tha, ke një zë të bukur. A mund ta përsërisim bashkë ezanin? I vendosi dorën në krahror dhe filloi t'i thotë ezanin, pejgamberi alayhi salam. Djali e përsëriste, e këndoi ezanin nga fillimi deri në fund. Pastaj ai u largua, por u largua i qetë. Dhe më tepër i kënaqur me sjelljen e pejgamberit alayhis salam. Siç e dimë, të nderuar vëllezër dhe motra, Allahu i madhëruar në Kur'anin famëlartë na thotë dhe kur të ftoni, ftoni me të mirë, me butësi. Pikërisht pejgamberi alayhis salam këtë bëri me Ebu Mahdhuran. Më pas Ebu Mahdhura pasi pranon Islamin tregon në këtë mënyrë. Thotë, nuk kishte njeri më të urryer tek unë se sa Muhamedi. Por pasi unë pranova Islamin dhe kuptova bukurinë e tij, nuk kishte njeri më të dashur se ai tek unë. Pejgamberi alayhis salam Ebu Mahdhurën e bëri myezin të Qabes. Dhe ai u bë një ndër myezinët më të famshëm. Prandaj vëllezër dhe motra, me të vërtetë mund të fillojë dikush me tallje, mund të fillojë dikush me ofendime, por mos harrojmë se udhëzimin e ka Zoti i gjithësisë në dorë. Neve na takon të sillemi mirë me ta, të sillemi butë, ashtu siç kërkon Allahu i madhëruar dhe ashtu siç ka vepruar pejgamberi alayhis salatu wassalam. Se ndryshe, një fjalë e jona e ashpër mund të bëhet shkak që ai njeri të largohet nga Islami. Prandaj të jemi të butë në mënyrë që edhe Allahu në ditën e gjykimit të jetë i butë dhe i mëshirshëm me ne.